Mi një problem fantastik prej 10.000 euro. Miri Max, kujdeset për veshjen ton. E, kjo është emisioni Reload Mesh. Ju tham që Besat Berishën kënkarin da kemi në studio tek Lëtina dhe Hona. E, unë po ju jap fjallën. O, fjalla. Ju jap fjallën, ma. Besat, një studio Reload. Nuk është i raport që kjo arte na. Unë jam i vjetër këtu, kurin i kun te zanzi atje në Prishtinë. Reload është për mua një shtëpi e dytë. Faleminderit Dardonin, e kam shumë shok të mirë. Nashta më shumë virtual se sta live, po që kemi shumë mirë kuptim dhe faleminderit shumë Dardan. Edhe Kristofit për ftesën. Ti po merresh me muzikë, po vazhdon me muzikë. Ai të agjëruan për momentin. Qysh po të shkon dita e parë? Mirë sot dita e parë. Planin çeki, ai që më ardhën deri në fund. Po, kismet po. Une... A ju së ditirë në ajkë një fëtara, ku jo, së dhe është pak dita e parë, kështu pi punëve, pi angazhime, s'kum planifikua dhe dje, më lejmë rrutë që për sot jom këtu, edhe s'kum bu kur farë pionë, ishë shola nuk më zënë në rrugë në kjarë. A, po, mundësi po, me... ka mundësi me, po. Me të kapë ty në vetë nësën. Po? A ne blenë, blenë. Sakrificia blenë për këtu. Po, unë kësha dash prej regjis me pas potin pak të besartit, Berishës, ama një arsye. Po, nga Gjiloni, harruhe me thonë. Të ka marrë kome e bu këtë kongë, në? E këtë kongë. Po, spoti, po di një anë, është ta, konga një dy, po, me... Postu tani edhe një dy tjera, që shto një mujë mi mbledhë krejtë, se u deshke me po kohën datën kure qysh krejtë, që paka shumë me po atë qysh me dhonë audiencën, kur mundet më kumë maj të interesume, ose që ka mundësi me u po ka nga, me uni, edhe me u po dhe me uni. Përshka këse spoti për botë që... Ka dhonë që ka u kohën ideja që ti spotin, a për shohem, të përgëzaj shumë të spotin. Falim dirit. Mirë po, a nga të regojnë, sa ke që një përfshim, edhe qka, ku të ardhë ideja, për shambull, kanë thëmë spotin? Për spot, për thua për kongë. Për spotin, edhe kongën, se dy atë shkojnë me një... Po, ama jo, për spotin e di me thonë që, për shambull, producenti thotë, dil që aty, hapi durët, se lo, vime kam një, qëto. Okej, dhe me thonë si e përfshim, e ka një ambjen shumë mirë në Gjilan, e ka një studi shumë mirë. Edhe, do më thonë, është pak ma letë se i ki pjesë që aty, improvizën gjithë shka që të banë. Edhe, thot, dil që atje, bërni që të këthev që të... Për pjesën vizualis, s'kom në i farë ideje, kur. A pjesën audio, po. Se i kumë bo vetë në kongën në studio të temë, e kumë kënu vetë. Tekstin vishë nuk i kumë bo une. Ku që ka bu tekse? E ka bu Edon se i diu ishtë një djali Ferizajt, edhe melodi në fakt, po në orkestrimin e ku mbu, edhe qështë, i shola pëlqetë. Unë i di që ti merë pjesë edhe në përmbrami muzikore. Po. Ta është koha Ramazanit, po besoj që një pauz, një pushim për... Me 8 mars pak e patëm e përmbyllum për një mujt, tani besoj i shola vazhdojna, se ta është njerës pak ka një farë... Pauze, pritojnë me dalë mërame shumë, që në Gjilan të edhe në shumit sa gjerojnë, qështë është? Po, e vërtet. Jo veç në Gjilan, po, në qështë po e shënë në krejtë Kosovë, një shumit se madhe e njerëzë veç në të agjeru tash. Kështu që s'po ka dhe sens me unë bajt asë të mbrëmjet. Jo. Tregom me 8 mars, qështë e patët mbrëmjet? Mirë. Ku i ki për 8 mars? Keshë, nashtë asësh probleme për mene. Jo, për mende. Keshë, në faktë, dy mbrame me një venjë në konë, në Astoria në Gjilan, që i përshëndet shumë. Êshtë një venjë shumë i mirë, ku paka shumë Gjilan gjitë e kanë bu një farë venjë ku më ledhen, edhe ku festojnë qoftë 8 marsa, apo... Festa, në Roma, Vita 3, atë qëto, shka janë që paka shumë që i më ledhen njerës. Që aty keshë, për ndryshë unë kom neja dhe jashtë Gjilanit, për Prishtine, Prizrane, në përvene, Shtupej, barëzit e përmenet, Bogën, për ndryshë unë zakonisht vitin e rje presë atje se kënoj. Edhe kështu që mërdë mirë që ko ka shtu dhe numri vizitore, si unë ndjek aty arë. Kështu që qështu, i kena do vene ku performoj bashkë me bendin temë.
sa është e fështirë mi majtë bendin bashkë? Përveç dorsma, më falë, se du të me përmenë, që vera është me dorsma, që... Që është potesin dorsma atë mirë, shumë mirë është dorsma. A ljodhë është për dorsma dhe atë pëlqen me knu në dorsma? Po, ajo është që është me thonë kulmi i gjdo këngëtari. Mm. Së po thonë tash, është puna te qofte qmimi, qofte angazhimi, sepse festat ka njerë din më konë me dështu e din së më konë shumë gjolla. Po, kallëm që a bënë, se nëherë dhe dasma, dasmurt, nuk dalin me kësy vla, nuk e di, a kam fërë kamionin i tjetërin, për nëherë dhe dasma nuk janë dhesta, kallëm të si kam këtarë. A një është nështë a thumë, mëre, nështë a hitëso problemit e te, po të thu, a onës jem të knu mira këta, si jem të folë me një një tjetë, a shka është puna. Po ka, raste, ma kujtove një rast para 3 vjetë, s'karën si ven ku qysh, po thjesht e kishim pas një rast, një gjyshe ka vdeka, nuk e di, edhe tash ju ka ndodhë 3-4 ditë para dasmës, edhe pse a ideali, do më thonë, ishte i vetëmi në atë shpi, do më thonë një hastreti që është me thonë, edhe pse kanë prish shumë gatë për me festu, prapë se prapë ke një moment shumë i sikleshëm se nuk dishe që me bumë. Këna ashtu, këna ashtu, këna ashtu, dikur, jo, kena thara zdekje, okej, tash, nuk ki, që ka bërë. Po gjyshe apo me ne, ka qene vjetër, a? Po. Nuk është që ka dikë dikush parë ndështë. Po, edhe, do me thonë, qatë rast e di që ka pas në ashtë pak. Tani vazhdo, jetën ty u liru, se ju vike marë për një tjetërit. Kush me... Jo, dikur është një arë pak. Po, përshka këtë rastit. Jo, pak. Tani, do me thonë, keni momenti si kletë shumë. Për ndryshe... E qiftet në jara për Johan. Tregom. A i një një atë jo, nuk një. Se mu... E thamë shpesh këtë fjallë, qifte të mdukën, si da mos nusë të mdukën këtë njejta. Në gjitho darsë më mdukët e njejtë. Po, për e du të mundru që kë rituali i nuseve shqiptuave me s'mu kënash darsëm të vetë. Grimi, fustani, i bardhë, grimi, po, mja, po mënoj frizura, që frizura... Po, dhe ja, e bardhë, ja, zezë. Po. Që kjo dalimi? Edhe, une absolutisht i përshëndes, jash zakon e shumë pizemrës, këtë qifte që kanë më martu dhe që në martu, ku unë jëmë konë pjesë e gzimi tyne, se për me është respekt për shemëll kur je pjesë e një qifti që kurorzojnë jetën e vetë që aty. Po. Tash, në shtapit 2 milion këngëtarë dhe sa janë në Shqiptari, me mzgjedhë mu ose gjdo këngëtarë tjetër menaj që është privilegjë edhe një respekt. E besat si për veti a je i martu? Jo. E qëfar ka në shknën? Interesant, gjenjë interesant i martu. Po menaj qëfar sa të ka në dasma dhe ka pëllët? Po ti që shri për zxedhë se? A që ka dojnë... Me tito ja qysh me të thonë. Po, jo, po, me një kështë, a i zgjedhë për shambo repertuarin të anë, a e bënë si pas dëshirës tonë, dhe a si pas dëshirës familjes. Qëre, a i që më thirë mu e dënë shaknaj. Apo këpëtan, edhe... Po, dhe vishtë kanë dë... është njoftu me ty dhe s'kanë dëgju dyke. Se cili këngëtare ka profilin e vetë. Dhe më thonë, dikush është i dhënë ma shumë ka muzika qytetare, dikush... Po, kanë këtë dasëm e qiknonë, zakonisht unë e kom një stil, nështë pak ma, s'pë dishë ma thonë, i smunona me kopju, po e kumë pas si preferenzë, ndoshta këngëtarët inspirus, si në Vla Saliu, Afrim Muqiqe, këta që e kam bo një farë muzike shqipe, pak ma, dishë ma këtë kontrolume, apo këptan. Për ndryshe, une si referenzë matë madhe, ose si idole kom bobën tem, që është njëri prej këngëtarëve matë vjetër në Gjilan, Gjemal Berishën, edhe që më ka rritë, më ka bo muzikantë këtë që jam. Pytje më falë se të interesantë. Një pytje dashte, më do kështë i ke interesantë. Po dhe thash shumë interesantë me martu qifte, e thash ty për vetin, veç qëko ke single. Po, edhe në qështë e puna e mjeshtri të rrimës, i ndrejnë qëki shpijat, dhe vetën e lenë. E në e harat pëlqenë aty për shumë, na i qikë në dosë, ma e këqyrë të na e kalzona për një meshën, po dhe të ishe vajzat bukra, atë folë mas pari na i qikë ty. Atë folë na i qikë shetë ta këqyrë dorën. Dardan bim, a bëndimën e publikët, e shë që s'ki u nësët. Së është i martumë, nështë ajo singlat fojnë e herë nëjë kushë, se te ajë fojnë e herë nëjë kushë. Qërë, darës ma është shumë... Për këtë që është profesional, e? është profesional edhe na jena në familje, ajë, do më dhonë, ajë dasmorin e ka... Po, në familje, po të ato familje se ki? Te këtë ju ata janë të panjohën? E di që është sukur me orë, dikur është ty me thë ndrejsh... Që është me dhonë, rrimën... Ajë ty bësë ata gjysën t'i njoshën, kush jam bash, atu i thiren besh mazgar dhe te aty nështë ta bash familje. Amoj, është pak du t'me pas një farë kujdesi, një farë.
Ko, vajzat mira, ko, el? Se unë menoj që ka venc kjo metod. Ama kjo është vish amencemi jame. Valaj, qëre, është ko... Ani, pak, ta jep një ndjenjë të mirë, kër jetu kënua dhe ta qendra vë mendit me i dorës më është edhe këngëtari. Pa tjetër, është... Jena, e diqysh, na e kena qendrën e vë mendis edhe pa njeve, dorës më është e vdekt. Aj që do me bo në restoran. Po. Sepse, tash, ka dhe mënyra tjera që po bojnë muzikë me DJ-e kështu, po... Jo, pa, une menoj që tjetër knatësi ta jep kur e ndëgjëm bendin, këngëtarin, instrumentin, që do mos me një dorësëm. Tjetër ndjesi, e gjallë, e prejke, e shef, e ninë, dhe... Tash, do më thonë, si do mos viteve të fundit është kjo... që dasmat, jo viteve të fundit, po prej mas luftës e kënejtë, më thonë, dasmat bërë me muzikë live, është fjallë në për restorane, se në për shpia kanë bërë dhe marët, po me një zhanër pak më ndryshe, muzikë ma folklorike, e kështë. E kanë këtë tua e kënë ndarësme? A të bjenë më kënu, se une e qështë e kënë po ma shumë anën nga baljadat, i kënë ndë kënë, ma vajtuse... Po, me kosë tregu. Kushtë të kallë të zemrën, apo me në kallë zu. Jo, jo, së është personale. Pse, pra, pse të tonë këj vajtë? Po, e diqysh nuk artisti këntuarin. Edhe e këmë një pykje, ndoshta pak personale, pa atë ka thynë e herë zemrëa, për një me, a... Kur njëtë? Pa, e diqysh të ashtë... Se ti për një, për dë konë, qatë shumë që jëmë për një me, për që të ka thynë zemrëa, që është ndjeja ma e keqe, mu ka thuj zamra, edhe për një me, kur ka isha mu të keqe që është pëndjejnë zamër, ashtu e nisha zamrën e thyme. E, për shka du ka thuj ti zamra? Romantikesh. A, romantikesh. Zamra. Që t'ja fënjën njërë për kong romantike, t'ju s'nëm për... Mu, më thejnë zamra ku t'u pinteri, Dardan. Po t'ju s'po fënjën për që ato. Edhe Gjiloni, zë më skifta. Ti për nëm për Kështu, Tihana, më faljë. Artisti edhe shkrimtari... Unë në të zotë i Berisha. Po. Edhe shkrimtari, edhe këngtari, edhe aktori në ashta, ose... Jo gjithë herë e kalëzën vetën. Na mu ma shkrun kongën dikush tjetër. Do me thonë, i ki shkrun të uajtë. Jo, tekste nuk këtë që ma dëmë fërë. Interesant, që kjo unë e këmë vrej që shumë artista në Kosovë nuk i shkrun tekste të tyne. Po ta shuna, a me shkru tekstin, a me bo orkestrimin, a me knu, a... Po dhe të pak të një i përfshimin kongën tonë dhe me një mënyrë... Pak të tati, ta u dios. Qashtu, po po. Po edhe bashkëpunime me studio tjera, po shumice në rasevi për jëvet. Planet e tua, të letë janë të ardhëmës? Me bo kongë që ta shtë mas... Na shtë edhe një e bëjnë në Ramazan, me bo mas Ramazanit, ta shtë... Janë ismu që e lkoha, pak ma gjallë, jo me vujtë. Edhe kur të vijë rënë tjetër, kongë të zyshë. Edhe kur të vijë rënë tjetër, me na e qikë, jo ty me qikë, po të pak të me lojmin që po martë është vetë. Kur të vijë një martu. Ake, kur shtë lënë ty ndosën, ta është hajde një pytje, për një me e kom, që të qikë për këtë këngëtar të dosën, dhe thome, kur shtë lënë ta është një ndosën, mërë? Po së jove që në e kohë. Po dhe po këtë, që shë zdela, zdela po e në i shokë. Gjiloni të në nuk i ndraj. Koneksion, gjiloni, hajde, publikesh. Që i kom shokë të me, që i kom, që i përshëndes, i kom shumë shokë të mirë, kena bashkëpunime, qoftë Butrinti, qoftë Meti, qoftë Florioni, qoftë Koplot. Këngëtarë të mirë. Ti se dje një se moti se këmë gila. Po, po, po. Jo, jo, po vi, po vi edhe unë vikendeve na jarë. Ku ke për 8 mars? Po nuk kesh në e konë, me na... Jo, jo, diqka s'po dalë, nuk po preferoj me dalë. Për 8 mars të kukon në Kosovë, Ljotina? Apo? Po, jo. Më dohët në Bugarije një tani. Po. E dhëmë pjë bëjë pjëtje pak ma personale, përse ta. Po bëjë pak ajgare. Jo, në darës ma tash në kena... Në kam filluve që me thonë rezervimet për këtë verë. Nësim 2 vjetë ma arët, bile kanë jetë. 2 vjetë. Më varët, në një prishët e në një zinët ma vone. Kështë që, po, kemi rastit do me thonë ku prishën, qifti prishën. Po, ato zavëncon me darës ma tjera. Definitivisht. Falim derit që e kondit lopësot. Amen, falim derit shumë. Edhe na aturojmë shumë suksese. Falim derit juve, une shumë falim derit dhe njerë, se përme këtu e kemi një shpi ku i prezentojna produktet, projektet, edhe kisha kena punu, kështu që i shola, ja kena arsye tu ftesën. Pa tjetër, pa tjetër, falim derit shumë. Ishku që falim derit juve. Trakja? Po, ornale. Falim derit juve.
Dhe e ma se qaj bënit njëre,